I, I think it's not fair to blow Do the të candle without fryni qiririn? Majlinda and Adea to come Do të here. ishte e padrejtë që të fryja qiririn pa Majlindën dhe Adean këtu. You blow the candle. Ë, You are just e six. fryn Uh, ti qiririn. and now uh, we need the Viking hands. Tani na duhet dora e një vikingu për ta prerë. Faleminderit. Amazing. We take it home. Shkëlqyer. Do e marrim me vete. It's meant to be like this, yeah. Po, Thank kështu you so duhet much. jetë. Faleminderit shumë. Thank you, Martha. Ah, you are keeping the knife. Ah.